Për herë të parë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Shkodrës mori pjesë nën kryetaria e Bashkisë Shkodër Emilia Kuliçi, në një kohë kur kryebashkiakja Vultana Ademi e quan ilegjitim këtë këshill, ndërsa nuk munguan batutat. Në anë mundësive është raporti që na prezentohet paktën në këshillin e ri. Unë nuk besoj se ka. Inshallah rohën tjetër edhe kryetaria e Bashkisë. Faleminderit. Atëherë zonja Kuliçi, besoj se gjithë ju e njihni, është nën kryetare e Bashkisë. Emilia Kuliçi, zëvendëskryetare, mbuloi çështjet ekonomike të Bashkisë Shkodër, financat, ekonominë, ndihmën ekonomike, të ardhurat, çështjet financiare. Antarët e Këshillit kanë një pyetje direkte për kryetaren e Bashkisë Shkodër Vultana Ademi. Pyetje nga këshilltari, a e njeh Këshillin Bashkiak si legjitim? Prerë, dhe në qoftë se nuk e njeh, përse bashkëpunën me një këshill ilegjitim, pse nuk drejtohesh instanca e përkatëse për ne që ka e këna uzurpator të sallë se më fatë thash. Se nuk di si me e ba ma të qartë e ma të thjeshtë pytjen. Edhe e pretendoj, realisht e pretendoj sa ma shvit që e t'japi një deklarat, e njef apo nuk e njef këtë këshill me qenë se na drejtohet me letra, dhe në kratë tjetër dhe ledhe thot që jena ilegjitim. Këshilltarët kërkuan që krye bashkiake Ademi të jetë pranishme në mbledhjet e arshme në prag të diskutimeve për buxhetin e Bashkisë Shkodër për 2020. Nga që ne jemi në prag të paketës fiskale dhe buxheti 2020, kërkoj nga ana juaj na thirrni kryetaren për derisa ne të na vinë për votim me këtë këshill të diskutojmë si paketin fiskal, ashtu edhe për buxhetin, përpara se ne na vinë në tavolinë, na vinë këtu në këshill. Do të ishte në të mirë qytetit tonë për shumë probleme që kemi atë diskutojmë. Unë di se është e ozëru sa i përket dëgjesave publike për buxhetin, por edhe këshilli duhet i rajë që të vendosin. Unë i kërkoj kryetarës këshilli bashkiak në bashkëpunim me kryetarin e bashkisë, se nuk ka ka të shkoj bashkëpunimi. Bashkëpunimi është i pashmangshëm. Të lam partit PSPD, PSD, tjera më rallë, bashkëpunojmë për hirtë qytetarëve, për hirtë atyre që në kanë prunë këtë këshilë. Si ne është vëllë për ju, zonja kryetare e bashkisë. Deri më tani, kryetaria e Bashkisë Shkodër Vultana Ademi nuk ka marrë pjesë në asnjë prej mbledhjeve të Këshillit Bashkiak të Shkodrës, të dalë pas zgjedhjeve vendore të 30 qershorit, me pretendimin se sipas kryebashkiakes ky këshill është ilegjitim, por nga ana tjetër administrata e Ademit çdo mbledhje ka dërguar projekt vendime për miratim, dhe së fundmi mori pjesë edhe nën kryetaria e Bashkisë Emilia Kuliçi, si një hap që ndoshta i paraprin ardhjes së vet kryebashkiakes Ademi në këto mbledhje.